Ditën në punë ndërsa natën në burg. Ky është vendimi që gjykata e Tiranës firmosi ndaj një 44 vjeçari, I cili dhunonte në mënyrë sistematike bashkëshorten. Edhe pse nuk haset shpesh, gjysmë liria është dënim alternativ që parashikohet nga ligji. Edhe në rastin konkret kështu ka ndodhur. Bëhet fjalë për një ngjarje të tetorit të 2018-s, kur burri në sy të tre fëmijëve të mitur dhunoi gruan, të cilës I theu edhe hundën. Ai u arrestua më njëherë pas ngjarjes dhe qëndroi për 4 muaj në paraburgim, por më vonë gjatë gjykimit shprehu pendesë dhe kërkoi lirinë, duke premtuar se do të punonte për të siguruar jetesën e familjes. Për këto arsye, gjykatësi Gert Hoxha aplikoi për herë të parë nenin 58 të kodit penal, duke e lejuar babain e tre fëmijëve, që nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 20 të mbrëmjes të punonte. Referuar vendimit në orën 20, I dënuari detyrohet të kthehet në burg. News 24 kontaktoi me dënuarin, por ai refuzoi të fliste. Avokati Isuf Shehu, I cili mbrojti në proces interesat e 44 vjeçarit, u shpreh se kërkoi pezullimin e dënimit për babain e tre fëmijëve, sepse sipas tij do të ishte edhe vendimi më I përshtatshëm për rastin, që ai të mund të dëshmonte se është baba I devotshëm dhe nuk do të ngrinte më dorë mbi gruan. Megjithatë, gjykata arsyetoi ndryshe. Nga argumentimet e ngritura në gjykatës, u gjykua që ky person duhet kuptonte rëndësinë e veprimeve që kishte bërë. Por në të njëjtën kohë të përgjigje dhe të ishte të ushtronte detyrimet e veta kashi familjes duke punuar gjatë ditës. Prej ditës që u lirua nga burgu, I dënuari është punësuar si shofer në një kompani private. Orët e pakta që I mbeten të lira, ai kalon me fëmijët dhe gruan. Për të qenë pranë tyre, ai çdo ditë u thon nga burgu I vaçarit në kodrën e diellit, ku ka vendin e punës, e prej andej në tufin ku ka banesën. Kjo sipas avokatit po I krijon vështirësi të dënuarit në zbatimin e vendimit. Për të cilin po sheh mundësinë që të kërkojë transferimin e tij në një burg më pranë banesës. Është punonjës pranë një kompanie, është shofer, zgjohet mëngjes, shkon punë, mundohet që pak a shumë ka ndikuar edhe në regjimin e jetës së vet, në stereotipin e jetës së vet që ai ka. Mbaron punën e tij dhe menjëherë paraqitet pranë familjes dhe kalon pak kohë. Derisa vete ora 20:00 në darkë dhe paraqitet në institucionin vajtjes dënimit. Dhe ne po shikojmë si zgjohet që të paraqesim një kërkesë, vajtja e këtij dënimi të bëhet në institucion disi më afër vendit punës ose më afër banesës së vet. Po si ekzekutohet vendimi në fjalë? Mbrojtësi ligjor shpjegon se është vetë I dënuari që zbaton urdhërimet e gjykatës. Por është vetë ky person I cili çdo ditë duhet të ngrihet mëngjes dhe të bëjë detyrat e veta dhe të jetë I lirë dhe në darkë ai duhet paraqitet pranë institucionit. Pra është një ndër mënyrat alternative që ka për synim riedukimin e personit, që ka për synim riabilitimin e tij dhe ndërgjegjësimin e veprimeve kriminale që ai ka bërë që mos përsëriten ato apo më të rënda ose më të lehta në të ardhmen. Ky është rasti I parë që për veprën penale të dhunës në familje gjykata aplikon nenin 58 të kodit penal, thënë ndryshe gjysmë lirinë për një të dënuar. Megjithatë, avokati Shehu është I mendimit se aplikimi I këtij dënimi alternativ do të ishte më I përshtatshëm për vepra penale të karakterit ekonomik.